ndershëm transmeton Imam Tirmidhiu në xhami në sunenin e tij nga Enes ibn Malik radiallahu an, i cili vjen te pejgamberi Allahu dhe i thot: ja Rasulallah, a do të mbajnë shefat në ditën e Kiametit? A do të ndërmjetësojsh te Allahu për gjendjen e Enesit që i shërbej pejgamberit Allahu 10 vit? Tha pejgamberi Allahut: po ja Enes. Atëherë Enes ibn Malik e vijon këtë pyetje dhe i thot: ja Rasulallah, ku do të ringjallmi, do të rinjallet mbar njerëzimi prej te Ademi a.s. deri te njeriu e fundit. Ku do të gjej unë e tyje, ja Rasulallah, në ditën e Kiametit, në mesin e këtire turmave, mesin e këtij kallaballëk? Pejgamberi Allahu i drejtohet Enes ibn Malik dhe i thot: ja Enes, më kërkote ura e Siratit. Ora e Siratit që do të vendoset mes tokës edhe me xhenetit. Në ata është xhenemi, ku lartësia e urës së Siratit ta 70 vite me hedh njerin deri ta mrrijë në xhenem, Allahu na ruaj. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: ora e Siratit është më e hollë se kimja e flokës. Ora e Siratit është më e mbret se shpatë. E thot Allahu në Kur'anin e Kerim: wa in minkum illa waridha kana ala rabbika hatman maqdiya. Çdo njani prej jush morat duhet të kalon mbi ta për të shkuar në xhennet. Çdo njani nga ju do të kalon mbi orën e Siratit. Gjatësia urës së Siratit kanë thonë 50.000 vite me ecën kam. Nga se Aisha e pyet pejgamberin Allahu, thot: ja Rasulallah, ditën e Kiametit ringjallën krejt krijesat siç Allahu i ka kriju. E pastaj Allahu thot: në atë ditë do të ndryshojmë pamjen e tokës. Tha: ku ndryshon toka, njerëzit ku qëndrojnë? Ku janë njerëzit? Ku do të rrinë njerëzit kur toka të ndryshojë? Tha pejgamberi Allahu: në errësirën e urës së Siratit. Pra ura e Siratit e errët mbi ta ura aq e madhe derisa prej te Ademi a.s. deri në njerin e fundit e zën ura e Siratit. Tha pejgamberi të Allahut: janë të ngjunxuar, asnjëri prej atyre nuk flet për arun e Siratit. Dhe i thot secili prej atyre: Rabbi sellim, sellim, o Zot shpëto, na shpëto. Pejgamberi të Allahut nuk diskutojnë tjetër për pos Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili në këto qaste, këto rast thot: ummeti, ummeti, o Zoti i madh, shpëtoja ummetin tim, ummetin tim. Pa atë Enes ibn Malik e pyet pejgamberin Allah: ku do të gjejnë ditën e Kiametit? Tha: te ura e Siratit. Tha: ja Rasulallah, nëse nuk gjejnë te ura e Siratit, tha atëherë më lip te kandari, te peshori, ku do të peshohen veprat e njerëzit dhe njerëzit do të hipin te kandari. Pejgamberi Allahu do të jetë mes dy peshorëve, i cili polemizon me Allahun dhe kërkon pe Allahut azza wa jall që Allahu t'ia lehtëson ummetit të tij. Pejgamberi Allahu të gjejnë tha te peshorja. Tha: ja Rasulallah, nëse nuk gjejnë dhe te peshorja, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: ja Enes, ma lip te bazenti im, ma kërkote koroni im te burimi im. Tha: ja Enes, përveç se në këto 3 vende se ne gjenë pejgamberin Allahut. Çka bën pejgamberi Allahut te koroni i tij? Pejgamberi Allahut e përgatit këtu që ditën e etjes, dita e gjatë 50.000 vite dilli mbi kokat e njerëzve. Njerëzit të etur të ditën e gjykimit, ata që i pinë pi kronit të këtij burimit, nuk i kaplon etja më kur. Pinë nga dora pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pa pejgamberi Allahut kish dëshirë vëllezër të ndershme të njesh mesin tonë. A di pse kish dëshirë të na takon? Do gjone këtë hadith të mrekullush që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: një ditë ishte te varrezat e Baqil Gharqat, varrezat e Medinës, dhe pejgamberi Allahu tha: kisha pas dëshirë t'i takoj vëllezërit e mi. Të pranishmi sahabët tha: ja Rasulullah, nuk jemi vëllezërit e tu. Tha: ju jeni shokët e mi. Vëllezërit e mi janë ata të cilët vinë pas vdekjes time, që ata nuk më kanë taku mirë, po në besojnë. E pyti njëri prej sahabëve, tha: ja Rasulullah, si i njefti vëllezërit e tu? Me çka i njefti vëllezërit e tu? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur i tha si i dallon vëllezërit e tu, tha pejgamberi Allahut: i dalloj, tha, me shenjat e abdesit. Tha: unë po ju pyes juve, tha, nëse ka me një lam kuaj të zi, mesin e kuajve të zi, një kali bardhosh, zotnia i kalit bardhosh, a do ta kish dallu kalin e vet nga kuaj qer? Tha: ja Rasulullah, nëse janë të gjithë zi, dhe në mesin e atinve është vetëm një kali bardhosh,
Tha ka mundësi zotnia të dallon kalin e tij. Tha kështu ne I dallojmë ummetin tim nga shenjat e abdesit. Nga shenjat e abdesit. Para do lejo të ndërshëm, ditën e Kiametit njerëzit ndriçojnë gjymtyrat e abdesit, ndriçojnë gjymtyrat e sejdës, për këtë si Allahu na nderoj, na ndalloj nga shumë krijesat e Tij, ku ne I përvelmi krahas, nuk I lajm ata që frikmi nga korona dhe epidemia, po ne I lajm krahas që frikmi nga zjarmi I xhenemit, para se të frikmi nga korona dhe Covidi. Para do lejo të ndërshëm, pejgamberi Allahu do të na dallon ditën e gjykimit, ku do shkëlqejnë fytyrat tona, që nuk ju kanë përul askujt, pos Allahu Azza wa Jall. Askujt nuk I ka thonë se ti je më I larti, po Allahu Azza wa Jall ja kemi përul me dëshirë dhe kemi thonë subhana rabbil a'la. Vërtet ti je meritues që të thuhet ti je më I larti dhe më I madhi, më I madhrishmi Allahu Azza wa Jall është. Pra pejgamberi Allah pse kish dëshirë të na takon, a vetëm neve të na takon të bojmë foto dhe selfie me ta, apo kish diçka tjetër pejgamberi Allah? Pejgamberi Allah kish dëshirë që ai të na përcjell mesazhin e Allahut, që ne të jeni më vetëdijshëm, që të mbrohemi nga zjarmi I xhenemit. Para pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tërheq që vërejtën dhe thonte, shembulli im dhe shembulli juaj, shembulli im dhe shembulli juaj, asi njeri që e ka dhezë një zarm të madh, këtë insektat përpiqen me rënë ta. Unë tha I dal përpara insekteve që mos binë ta, mirë po ka prej tyre që insistojnë me rënë zjarm. Para pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha ndihmoni jetën tuaj dhe shpëtoni nga zjarmi I xhenemit. Tha ja Rasulullah, si ta shpëtojmë? Tha jep sadaka qoftë edhe me gjishurme, nga se sadakaja është fortifikat, mburoje nga zjarmi I xhenemit. Dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, merre pancirin tuaj, merrni pancirin tuaj. Tha ja Rasulullah, panciri jon duhet të veshet, jeleku I luftës duhet të veshet, për shkak armikut që e kemi përballë. Tha jo, për shkak zjarrit që ju pret. Tha ja Rasulullah, cili është panciri besimtarit? Panciri besimtarit, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Katër fjalë janë më besho pancir I besimtarit. Me përmen Allahu Azza wa Jall mi thonë subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tha në ditën e Kiametit këto fjalë I paraprin njeriut, truprojet e njeriut. Ditën e Kiametit janë katër fjalë, një përpara, një mbas, një ngjalltas dhe një majtas. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pashallahu, as më e dashur për mua një besimtar mos zgjon në mëngjes me I thonë Allah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, as më e dashur se sa me dal dielli. Këto janë salihatun baqiyat, këto janë të mira që Allahu Azza wa Jall, ato që I lini as më mirë për ju. Ka para ta që dhe pejgamberi Allahu thot, të tre lloj njerëz e morin shpërblimin e difisht. Tre lloj njerëz do kenë mburoje nga zjarmi I xhenemit. Ai që I ka tre vajza I dukon I rrit ata, apo I ka tre moltra dhe kujdeset për ta, këtine I difishohet shpërblimin dhe janë mburoje për atë person nga zjarmi I xhenemit. Si mos ta dojmë pejgamberin Allahut, I cili na mësoi çdo sen që është e mirë, na mësoi çdo sen që të mbrohemi nga zjarmi I xhenemit. Pra Allahu të ndershëm ka thrit një ajet në Kur'anin e Kerim që I thonë ke ajeti sprovës. Ka thonë Allahu Azza wa Jall, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Nëse ju pretendoni se e doni Allahu dhe thoni na e dojmë Allahun, ka thonë atëre kjo Allahu ju ka shtin sprovë dhe një imtihan. Cili është imtihani atinve që thonë e dojmë Allahun? Ka thonë hecni mas rrugës time do t'ju donë Allahu, hecni mas meje do t'ju donë Allahu. Ata që e dojnë pejgamberin Allahut e përmenin atë shumë. Kush e don dikan, s'nalet të e përmen atë. E ata që e dojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, veçanti këtyre ditë e ka ofendohen deri pejgamberit Allahut, atëre nasi kundërvimi atyre, e kundërvimi atyre me përmendjen e pejgamberit Allahut. Forma e përmendjes më e mirë të pejgamberit Allahut që ti qohet salavat pejgamberit Allahut. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që tenton me në xhennet edhe nuk çon salavat e ka gabuar rrugën e xhennetit. Pra rruga e xhennetit është me thonë Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad,
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Pra vëllezër të ndershëm, duhet që ta dojmë pejgamberin Allahut më shumë se që i dojmë familjarët tonë, nëse dojmë që të realizohet besimi jonë, dhe duhet që ta kapmi dhe ta pasojmë pejgamberin Allahut, edhe ta mbrojmë ata dhe pas vdekjes së tij, si mbrohet pejgamberi Allahut pas vdekjes së tij. Mos dalmi na me ideja para idejeve të pejgamberit Allahut. Mos japmi mendime na pranë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu thot në Kur'anin e Kerim: "Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulih." O ju që besuat, mos dilni para Allahut dhe pejgamberit Allahut. Mos thuaj se ka thënë pejgamberi Allahut, ama unë po tham që shton, nga se rrezikohet besimi jot. E dita nga ato mos ngritet zoni jon më lart se zoni pejgamberit Allahut. Transmeton Saib ibn Yazid, i cili thot isha në xhamin e pejgamberit Allahut, kur njëri më gjun me guraleca, e ktheva kokën pe posh Omer ibn Khattabi dhe i thash: o prisi muslimanëve, thash komisjon që ato dy që me ngrejnë zonin xhamin, në xhamin e pejgamberit Allahut. Tha i ftova ata, e pyet Omer ibn Khattabi, i thot: prej nga jeni? Tha jena prej Taifit, 500 kilometra afërsisht prej Medinës. Tha Omer ibn Khattabi, me pas qenë pi Medinës, ju kisha rrah derisa ju kisha për gjak, për çkak se pe ngrit një zonin xhamin e pejgamberit Allahut. Pra e kanë çmu pejgamberin Allahut edhe pas vdekjes së tij, që nuk është ngrit zoni pejgamberit Allahut duke qenë gjallë, dhe nuk lejohet që të ngritet zoni xhamin e pejgamberit Allahut dhe pas vdekjes së tij. Lutim Allahun azza wa jall, që Allahu azza wa jall të na edukon me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, të na bën pasues të pejgamberit Allahut, ta shpërndajmë sunetin e tij, atë që na mësoi ta shpërndajmë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që pejgamberi Allahut ketë me kanë të krenohet ditën e ringjalljes, ditën kur i pret vëllezërit e tij që ti takon. Lutim Allahun azza wa jall, që Allahu të na mundson që të pim nga dora pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.